20 ditësh gjendja e saj në rëndohet. Sot të paktën tek unë që kam qenë kam dhënë shenjat të theksuara të këputjes së trupit. Dhimbje koke dhe ja dhe kjo vjen si pasojë edhe stresit akumuluar. Ndodhi, ne nuk kemi një përgjigje të qartë në çfarë do bëhet me ne, sepse normalisht ata shohin që gjendja këtu sa vjen rëndohet. Unë dhe ditën e parë kam thënë, nuk është një show. Nuk aktron askush këtu brenda. Ju keni qenë çdo moment dhe faleminderit që keni përcjellë shqetësimet tona. Le të jepë zgjidhje, kemi kërkuar dhe një përgjigje negative. Le të na thuhet që kjo nuk ka zgjidhje. Mos sakrifikojnë kolegët tanë deri. Unë para pak ditësh ty nga kolegët i kam ndruar. Dikush ishte me aritmi theksuar e kam ndruar në momentin. Por problemet kësa natyre kanë gjithë naftar. Tensioni lartë, dhimbje koke, po thuaj se edhe këputjet theksuar të trupit. Ndihet që këto vinë nga mosmarrja e ushqimit edhe... Do të qëndroni ngrej? Nuk ka kthim mbrapa nga kjo. Nuk ka kthim mbrapa. Janë të gatshëm të gjithë naftarët në ndrojnë, biles në moment që ju e paci, ta në gjithë thonë që hajde të ndrojnë. Kjo është një sakrifici që të bëhet në emër të gjithë naftarëve, nuk është se po kërkojnë diçka që është lëmosh, kur i themi. Kërkohet një drejtë e jona, pse na mohohet? Faleminderit. Është dita e 8 e grevës tonë dhe ndjem futja trupi, dhimbje koke, marim mendesh, sti që atë të kjenja se po vjen dhe përëndohet më shumë. Mjekët çfarë ju ka këshilluar? Mjekët në ka këshilluar që të ndrojmi, të trikemi, por ne nuk ka këthim braba të dërdashti. Që s'kemi asë lojë reagimi. Ne dërsa futëm të drevë, futëm për të qërë dherë në fundë. Te isa të plëcojnë tëra kërkesa tona. Falemere. Në ditë e të sot, njemi shumë me dhimje kokë, trovit këputur, nuk dim që të bëjmë dhe ne përpresim një përgjigje nga shteti. Ne nuk eqim do, dhe në flijim të jetës, nuk eqim do pa oralizuar kërkesa tonë. Dhe në flijim, falem dhe.